Pas shirave dhe rebesheve, moti merr kthesën e papritur, ja si parashikohen temperaturat në orët e pasdites. Moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira mesatare në zonën juglindore. Nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve lokale në mesditë. Temperaturat minimale do të luhaten nga 10 në 15 gradë Celsius. Temperaturat maksimale parashikohen në rritje 20-23 gradë Celsius, në veri 22-26 gradë Celsius në zonën e ulët dhe zonat pranë bregdetit. Era do të jetë me drejtim veri perëndim me shpejtësi 7 metër në sekond dhe dallgëzimi në det i forcës 3-4 ballë.